Mysafirin e kemi kryetarin në Federatës së Atletikës së Kosovës, Aliz Sulejmanin. Mirë më gjes. Mirë më gjes. Mirë së rami një studio. Mirë së gjeta. Ardhët nga. Pak, valat të nga. Pak, se nga bova elë. Mirë është. Atletika, do më thonë, është sport këgja e shojmë gjithmonë në për olimpiadë. Në olimpiadë, do më thonë, është një loj i rritet pak populariteti, po edhe në kampionatet ndryshme. Po në Kosovë nuk është që shohim shpesh shtigjet atletikës. Kur shkojmë diku jashtë, në rastis në e më shkute në e universitet amerikanës, e në e universitet diku jashtë në botë, në kolegje, në aktivitetet, në seminarë, në këtë këto, edhe ato objekte private kanë, shpesh kanë shtigjet atletikës, të na shumë pak sojan, në total. Preki bashkë aty ku më dhe mua që... Në vara? Bashkë në vara. Bashkë në vara. Në njo që kemi kriju, po i kemi shkatru. Po. Së disa mundën i me kuptu ju e një tri, unë kom qenë atlet dikur, edhe ndër një farë kampioni, disa disiplina, o konë një shtegi atletikës në stadiumin e Prishtines, ku ka qenë 8 shtigi, janë do atë gjasht, janë 400 metra, kurse 2 janë 100 metra që kur vrapohen një ekipë është për i tebe. Edhe ata e preshen, kur unë pak nështë apej mlefit, këmë thonë politikisht ka hi klubi atletik, kjo e klubi futbolistik në Jugoslavi, do të në litë Jugoslave, ku në i prishen shtigjet atletikës dhe i kanë bo për 2800 mësafir shikus. Shikus shtes, po. Edhe është prish. Asë një herë së mbush. Ajo ka qenë që ditëshme se biletash, okej, spevizatojmë tabel, po ka qenë shumë që ditëshme se ka qenë shtegi atletikës. Po. Po, pastaj e patën bo një gropë mrena, edhe ata shikus që e kanë zonë vendin që aty ku ka qenë shtegoj atletikës, ata mas poshti e kanë pas kokën kështu gati nivel me barit. Do më thonë, s'ka qenë as tribun e rahatshme për më këshu loja, do më thonë, se ka qenë shumë në nivel, ka qenë shumë ullët. Edhe humbi shtegoj atletikës. Bashë ashtu ka qenë. Shtegoj atletikës është bërë edhe orinivu në Prishtinë, për sëri e kanë lonë një shteg, një është një ku e lonë që ato që po thoni ju ka hinë ngropë, ta është janë të mbyllën e për trejnere për ata lëhesit, ndaj një, që thamë, krim fizik, maj madhë që në ka qenë për atletikën në Kosovë. Dhe fatë kësishtë, absolutisht më nuk ka pasë kur shteg të atletikës. Po, nuk ka pasë. Në shtrejt më bo, se është material, është i gomës, a mundët më bo dhe në dheja, qysh? Jo, është interesant, do të më prish ato që kanë qenë, se është e jonje, po si duket nuk është e fuqishëm futboli, ka dikon 23 milion bëgjet, ne i kem 2 milion, 200.000, ata i kanë 200.000, ata i kanë 20 milion. Dhe thëtë për më duket ma te për lunë, jo këtu, ndështë edhe vendet tjera, lunë mjetet e jo vlera. Na e dim, jo që unë këm qenë atletë dhe vëthes, unë jë mbati për organe qyshë atletë, këm qenë në antarë i lijes atletikët Kosovës, e tjua Slavijës, e kështu më rallë, dhe themilusja i Federatës Atletike, mirë po nuk mundëm, nuk kam forcë, une, sepse nuk flasin se atletike në përmduket, nuk janë ka... Të më dhënë, nuk ka pas në tërvite rritjet ndarjes bugjetit për Ministrisë Kulturës, Rinisë dhe Sportit për atletik? Po, si vjetë, është vitin, derin vitin e kalium, kemi pas 100.000, si vjetë e ka, jo vetëm për atletik, po për të gjitha federatat e ka ngrit 100% ministri. Unë e falenderoj dhe publikisht edhe kështu e kom falenderu. Unë i kanë dyfishu. E kanë dyfishu, por me këtë bugjet nuk marohet, është shtigjet e atletikës janë, nuk janë shumë të strejta, por kryesore ka një kosto që kanë më bënë. Besoj që tash me lojnë atë Mediteranën, është atë diqka bëtë, por atletika, unë mendojnë, është atë dikush ndryshme, që do t'jetë në qendër dë banorëve, ku është në qytetë, do t'jetë që t'shkojnë në kamë, të ushtrojnë, më shumëse me minibus, autobus, e jo për shumëllë të amaresh një stadium
23 km apo 10-15 km nuk shkohet. E Prishtinës është më i miri, që jo që kom qenë edhe unë atlet aty për fantazim, nështë dalë edhe rregullojnë e kthejnë gjendjen e cila i është dashtë, po që ka me bo, kështu është. E komunat, dhe më thonë, nuk kanë, komunat të nëmbanë Kosovës nuk ka pas interesim për mu kryu këto. Prishtinës për shambulli të projnë, deri 100 milion që suni shfrytëzojnë në investime bugjetit. Kapitale, buxhetit, edhe komunave tjera, edhe Fush Kosovës i teprojmë gjithmonë. Fush Kosovë, Fush Kosovë kryetari i komunës e kanë nda një parcel është Dabrev, mirë po endë nuk është dhënë leja, se është një hapsire jashtëzakonshme, ku mundet më lidhe dhe krejt Kosovës me autostrada e krejt, mirë është me bo aty, mirë po nuk është bo, e në Prishtinë nuk e di kur i jepet menaxhim një klubit futbolistik, unë s'jam kundrej asnjë sportit, e federata atletike dhe të tjerat që kanë mundësi me shfrytëzu stadiume, mund me shfrytëzu shumë gjëra. Shumë sporte, shumë krejt, a ne kemi 27 disipline që mundemi me bo në atë shteg, nuk mundemi me bo asnjë gjysë. A kemi garus në gjitha këto disiplina na? Nuk i kem kushtet se po, të gjitha. Për shembull me shkop, kërcimi me shkop, nalsi. Unë kom qenë kërcim një hapë nalt, pak e kemi fillu, po nuk kemi vend ku i lomë. Dhe nuk kem, është një malishev jem të i bo garat, për sa për mes me thonë që jo, shkojmë në për Tivarë që ta, dhoja, po shkojmë në Shkupmi, me Bogara, në Shqipëri, aty edhe si ushtrim. Edhe garusit që i kemi pas jetë në pregaditje, kanë qenë në Ulqin kanë qëndru, a kurse ushtrimet i kanë bënë në Tivarë. Me gjithë se këto vëshërsi, prap jeni këthy me qmime, prap jeni këthy me rekorde? Unë e kom thonë ma herët që unë kom qenë në fëmi si kur tashtë të tjetjeret, ka shumë të rinjë që mundën me bënë bëmë në atletikë, sepse atletika nuk më varët asë për i kryetarit federatës, asë kryetarit klubit, asë kërkujt, pas vetë është ai garus edhe bënë gjërat mira. Po në Tivarë ishim në dhujën e isha atje, i kemë marrë një 4 medalje, është një hedhje sferës apo gjyles në që i kemi thonë, ta sferë është senzacionale se kur nuk ka egzistu në Kosovë, është 19-54 cm, që është 7 kg e 200 gram i ronë, do hëtë është peshë që shumë shtiro me majtë në dorë, jo me hedhë, kjo është Mohamed Ramadani, ka marrë edhe Leon Thaci, ka marrë edhe Valona Mani, edhe ata medalje të artë, a i kjo e ka, Mohamed e ka marrë të dyte, se është një boshnjak, shumë i mirë është edhe edhe rekorder është në Evropë shumë i mirë. A i stjeshtë, është e ka një trener shtjeshtë zakonshëm, por edhe ka edhe karakteristikat e vete. Dështë edhe kushtet? Po, ku të shkojsh? Ku të shkojsh? Edhe fshatrat në për, së këmë bëllëtu bukur shumë gjatë, në për Evropë edhe shumë vene, edhe fshatrat i kanë shtigjet e atletikës, bërë se sështë mërë mundet në një parkë, një diska tjetë. Mundet me 3-4 shirita me qenë, nësë me qenë gjithmonë me 6 ose me 8. Për ushtrime edhe 4 bojnë, për shumë. Po për garë duhet spakut 6, por edhe 8 është shumë zdo kun... Qëfa disiplina jemi matë mirë? Deri me tani kemi qenë të mesme, 1500-3000 metrë është Gresa Bakraci, ka qenë zjedin kryeziu më për para, dhe tani kemi maj miri, tani për tani është Mohamed Ramadani, hedhjen e gjyles, por edhe vrapimet do dhe të janë 100 metra, 800 metra kështu me radhë, ka 400, në të na 300 metra ka vrapime. Po them, ka shumë disiplinat të cilat mundën më kysh aty ku mundën, kem tash një ekip që do të jetë mirë, po pashtë i që do të nuk, do të mi pas kushtet të na dhe këmë ndrysho, kur bëjnë trenim në shtek të atletikës, ku janë zbashku shumë atletë, vëse se sa vetë. A ka interesim
për me u merme në njëra prej tyre disiplinave dhe a ka dikush ndoshta që vjen bashkohet, po kur e she që ndoshta nuk janë kushtet e duhura dhe ndoshta nuk ka prani shumë të madh edhe të të tjerëve, tërhiqet. Është vërtet që ka, por atletika është e vështirë. Ato mendojnë që është pak me vrapuar, atletika është shumë e vështirë. Për me qenë i sukseshëm, çdo ditë duhet me ushtru. Edhe vrapimet e gjata, atë mes me spakut 20-30 km në ditë duhet me i vrapuar. Plus ushtrimet e tjera, do të nuk është ndonjë loj apo diçka tjetër. Unë shpesherë thëmë, janë sporte dhe lojna sportive. Do të atletika është sporti numër një dhe është mbretreshe sporteve, nuk i thujem pahiri. Mirë është, po kushtet janë, saj përket shtiqeve të atletikës, nuk e di ku shi ka ma keqë. Po mendoj që më dhe pse unë kom qenë bukur gjatë dhe pak mundë me qenë, 2030 që masi është caktu, do të bëhet edhe Kosova me një shtek të atletikës olimpik që mundën të bëhen garat ndërkombëtare, pa shtek nuk mundet me ardhë, asë kush me. Unë kam një, kështu është një Sebastian Ko, është kryetari Federatës Botërore të atletikës, a i po dëshëran me ardhë dhe me bë diçka, me pa, edhe me bë një garë, po nuk ka kushte, absolutë. A të shojmë do foto këto janë prej pjesëmarrjes në Tivar, apo diku tjetër? Diku tjetër, nuk për mëj me kuptu. Se është në salë. Po, okej. Në salë është. Me siguri janë në Turqi. Këto, pa ka mundësi, do më thënë, me qenë këto edhe në ambjentet mbrendshme, apo jo? Mbrendshme, është se... Shifna, kemi thynë një tabu, me një farë sjedhjen kryesisht tonën, kryesisht timen, ne kemi marrë në dy gara pjesë në Beograd. Edhe u 18 edhe u 23, do thëtë kemi qenë kampionatin botëror dhe u 18 në salë, të dy atë janë kanë qenë salë, ku fatë kesisht që flamuri Kosovës ka valu, po e asë njeve nuk ka flamur, për shkak neve të gjithë flamujt i kanë hjek i kanë shtinë për dromë. A po? Po, që të është një rezultat shumë i mirë që ma thanë edhe shumë të federatat mëdhaja, tha, për herë të parë që dikush në futi, tha, flamujt në për dromë, tha, Kosova, edhe ti. Po, ata i kanë për shumë në për shumë vende, në ma shumë kemi mojtë edhe gara në Turqi, por është ka një pak që duhet të zgjedhë me tash një kryetar Federatës Balkanike, është një fatit qinti marë, është kryetari Federatës Atletike të Turqijës, edhe besoj që shumicës të t'i mbajmë aty, por edhe në vendin tonë të gjitha shtetet kanë shtekt atletikës normal për me mojtë gara. Të ne besoj që bëhët shpetë. Oke, mirë, fështirë me folë për atletikën, dhe më thonë, kur për shojmë që se kemi asnje shtek, ta mënë që i përmbush standartet, se është edhe materiali veçantë, nuk mundët më bo vrapimi, po ku i bojnë ushtrimet atletë në për parqe, këto, se ka disa parqe që i kanë këto shtigjet me gomë? Në Gërmin të Ukbashë, është në Prishtinë, në Prizren është në park gjithashtu edhe në Pej është aj parku dhe ati e park. Do të shumica janë të në përparqe të ndryshme, sepse është një shtek në Malishev si që Ceka, është marru shumë shpejt, që është ndërkumtarist absolut, mirë po aty e ka mundësien të shkojnë prej Prizrenit, mundën me shku edhe prej qyteteve tjera, me bo ushtrime, edhe asë kanë që tërkën. Po, kryesisht në për vendet që nuk janë të dedikuar. E këto disiplina tjera, kërsimi, nalci, ose me shtizë, ose këto mundën mu bënë për sala, apo jo? Ato edhe në stadium. Që këj stadium, unë kom qenë kërfys, nalësia tërka qenë, në theshmi, gërshërë, dhe se s'ka pas asë dyshek, s'ka pas asë gjë, dhe asë atërë s'ka pas,
Unë këmë pas kërcy 1,91 m. Që është mirë, po ta shkojnë në përshamë 2, 2,10, 2,20 kështu më radhë. Ka pas edhe hedhe në shtizës edhe këte, këmë qeni 6 në Jugoslavi, në do të në tjentisht. Edhe aty s'ke kuaj që po thotë përprish barin. Apo? S'kemi se me futbol jem të lidhën, po. Të futboli është, kemi ka mund që tjetë vrapimet edhe kërcimet të gjitha, tre hapsh, një hapsh, po. Edhe me një hap, tre hap edhe kështu me radhë. Shumë kishte me qenë me rëndësi, por nuk kemi shtigje, absolutisht nuk e kemi, ke është në Malishev që thash, por nuk është se ta është dalë edhe teknika që është ja zakon shumë që tre, referet nuk ka nevoj, he gjyqtarit më pa, se kritiko me automatizim, nëse kur të kërsen e matë vetë, okay. Të shë vetë dhe s'ka rëna, më kupton me një fjalë me keqpërdorje jo kursisi. Shum. E ju kur keni kërcy, dhe më thonë, në lartësi, a keni, e keni këtë, se njerë u patë ndru teknika, njerë ka qenë në barkë, e pas taj u patë bo me shpinë? Me shpinë, se kanë mujtë me u lëndu, po aja ka qenë, se të në unë jëmë largu për i kërsimeve, oh. Por u konë pikrish në zalë, në s'ke pas ku me rase, është qashtu ka qenë edhe shtegu. Shtu e kërcimi në alëcim në zalë? Po kërcen, bjen po, jo me shpinë. Me shpinë? Ash është me dy shekë. Ash është me dy shekë edhe me shpinë? O shumë me shpinë. E kërcet ma në altë me shpinë? Po, no. Hedhja, është shumë mirë është. Ato mundet më bërë nuk është në i farë qmimi madhë, por du të me pasë shtegun që du të me pasë mjetet aty të me urujtë, që së mundesh me i bajt ato për prej një venin dhe një venin, apo shkojmë prej një. Shpaj pështirë është kjo kërcimi me shkop, normalisht? Kërcimi me shkop, ne nuk e kemi provu kur këtu, s'ka egzistu kur. A po, a? A së mundet se pse është mjaft një teknike ranë, plus edhe për vendi ku është greku e blema një krek të spjadiemin, aj po ka i mjetë edhe shumë të mdo, është edhe babën e ka trener, atleti është për momentin një ndër më të mirët që ka pas, po ka dhe shpenzimin, 1 milion e ka për i Greqisë e në vitë me hargju për me përgatit. Të më thënë ka... Ka mjetës që atë do ku do me shku. Mjetës që atë do në me zjetë, të më thënë prej shtetit grek, të më thënë për me... Ta ka një budget... Nëmbajt nivellin e ti. Ta ka një budget se dy unë e 6 milion e gjysë. Apo? Po, ne kem pak ma pak. Mirë heshë në të vërtet, po deshtëm pak me prej këto tema që ndështë adhe në shetë dikush për ndonjë komune, edhe prej ministrisë, edhe prej institucioneve që me kontribu pak në atletikë, se është pak, jo pak, po këgja shumë edhe marën, në të vërtet me pasë vetëm 200.000 të ndame për atletikë që ka shumë disiplina, e ka shumë nevojë për infrastrukturë, për shumë investime, nëse dojmë me arrit diçka. Deshta edhe një pytje, në vërtet, se një deshta me ka përcy të lidhja direkte, po edhe një pytje. Atletika varet shumë prej disiplinat të ndryshme, varet shumë edhe pej konstruktit trupit. I dim popujt ndryshem edhe pej kontinenteve ndryshme janë ma të prirur për sportet ndryshme. Për shambull, vrapimet në distancë i kemi Kenjantë, vrapimet eksplozive, dhe më thonë sprintat, i kemi Gjamaika. Këto disiplinat tjera i kemi Suedest, Finlandest, kërcimet në Sergej Bubke, në kemi pasë për shambull për kërcim me shkop. Për na si shqiptarë, për shka jemi ma të prirë në atletikë për me mujtë me arritë ofër rekordeve? Pak shako, në përgjeska ne jemi, edhe për politika dhe për krejtë. Unë e mendoj që është vërtet si sta, është karakteristika të është trupi, do të është gjatësia. Gjatësia këmbëve, torsës. Kërcime edhe hedhje, sepse është për shembull gjatësia, krahut e shumë çështje, po edhe forca. Kurse vrapimet kemi, edhe më kënë pak ma të shkurt, mirë po du të me pas pak një forës tja zakonshme të fizikit e ti, më zemrat të qujmi kështu, se këm pas një kolegë në atletikë, ushtreshmi zbashku, a i ka qenë shumë i mirë dhe ka qenë bukur morë, një falismet a bazi,
Mirë po, ai kur vrapon, për shembull, 60 metrëshin, se ne që kemi bë kërcime, kësa 60 metrë ka qenë. Po. Zemra shkon, sikur motor, adin, edhe pe prek ke zemrë edhe unalke, se do të është shumë shtirë. Do të me pas qëndrim tjerë zakon shumë forcë, po ka, për të gjitha disiplinat ka, por duhet edhe trener duhet të ketë, bukur kemi trener të shkolluar, kështu të amon që kanë kry fakultetet e kulturës fizike, edhe që kanë punu me atletik me vite, kanë qenë edhe atlet, shumica e trenere kanë qenë edhe atlet, shumë okay. Krejt kanë qenë atlet, mirë po, për mi gjithë, për atletet, duhet me bashkunu me shkolla, na kena punu gjithëherë, kena bashkunu gjithëherë, mirë po, edhe në përshkolla është një ngjecje bukure madhe e profesorëve, arsimtarëve të kulturës, sepse ata mësi që nuk mund, nuk dëshirojnë thjesht me u kysh në për klube, andaj është pak e vështirë për me nxjerrse, sepse më treneri mundet me i përcaktu cilët duhet e shef në fizionomia, në sjellje e krejt, por duhet me përcjell për më konë, edhe pse është detyre e çdo profesorit edhe arsimtarit, spakut moral edhe kombëtare që me ndihmu klubeve, edhe kishtë me pas të shumë disiplina, po ne ma shumë të kemi pas para fërsisht në të mesmet, do të që kemi pas pak të mesmet, 1500. Po, rapimet të mesmet. Sa të janë pak ma të leta, si kur tha të Gjamajka, të isha në Minhen këna pas, kur vrapojnë ata të mendojnë që se ne pak si VIP-a, si kryetari jemi aty shofmi më mirë, nuk mendojnë që është të lëshu kamën tokë. Ata që ka shpeci, tja, që du me pas 100 metrë që është jeshtë akonë. Luturim, thejmë. Luturim. Mirë falënderit shumë edhe njerë për këtë këto informata dhe për këtë biset, dhe shpesojmë që hasë shkon kjo në vesh dikuj që kanë dikem për me investu në atletik.